të kesh shtëpi, është çështje domosdoshmërie. Ta mobilosh atë, është çështje zgjedhje. Të fillosh të jetosh në të, është çështje kohe dhe parash. Është çështje kredie. Kredia hipotekore pesyje. Interes fiks për vitin e parë 5.9% në euro dhe 7.9% në lek. Dhe mund ta paguajmë para fatit me komision zero. Fibank, çështje banke.